Shikam shef kamerës, e dhe po? Shikam shef e dhe? Direkt ku e ka forën. Shikam shef e kamerës. Po nuk mundët, se që ko tjetra. Këtë qa, direkt. Qa je i pengën që e konga? E të miridoni. Po veç këta nuk më po mirujt kamerave në Big Brother. Pa, no. O, kontrolloj e po. O, që voj ma. Azian, në gredi që ka të kukë. Qëre? Sa mirë ta buni. E, tu ka qukë jo. Sa mirë ta buni. Tu ka qukë jo kolla. E vetë jashtë, i qëhet, i ullet. Ej, nuk ka kur par pune për shka bre kjo erë kështot. Se di di shka pas ka shkuqe. Shka kjo erë o vla. Apo do më bashka, nuk jena ku me ditë sot të investu, po bo ke salom. Kjo është më mënej. A ka buk? Atës mirdojnë një të jeli po është të. Kjo është apja tjeshtë që dëmë. Pret. Pasha, rëpt, e blokëj komplet. Bravo, besan që unë pasha, zotin. Bukën, merë bukën. Hej, bërë Nisan, që tu e kam një problemën, e? Dhëtë me morë një pjotë. A ma thikën e bukës, ta prej, risë. Qërë në që është përgadit, Santjona Maljoku? Qërë në se po thoni s'din kuzhin? Qërë në që është qërë është njënjë? Qërë është prejnë bukën? Me përgadit, bukë me salom. E kush ju boni mërë sot bukë mërë? Qashtë qëjtë bukë, qëjtë bukë, qëjtë bukë, qëjtë bukë, qashtë të mu ju? Ani. Qashtë të mu, i re mundit, që të poshtë, të më nëmë ata. Po ma mirë është është të hanë ma lezeqëm. I, jo, nuk përdu nuk përdu me ongë lezeqëm. Bjerë ato, i prej pulla, salomen, salomen. Që? I prej që të të gjithë. Une nuk përdu me ongë lezeqëm, përdu me ma kojtë. Po, një dhe, me ta kojtë është. Ja! Shka ja? Që shqitë në salomat? Që veç qashtë shqitë i prej ju? Që shtu që i të i brejt i? Ja, pa më vdollë komplet ajo hona në rëmullak, të zdi që i të i bu. Une që shtu t'i ho, se kam qef me grimcu. A dhe ma trasha? Jo, jo, s'është problemet e trash, po që shtu i të i brejt, une kam pëmdo këtë një lej smundje. Ti pas ka një varloj smundje. Një është një varloj smundje, depil e stapet e në... Stati lo kuki, strep do kuki. Po, edhe nëse s'është rrëthore kjo komplet, une kam problem tani. Mune lukëthi. Kiku i dinë shpe prejnë, kjo unë s'me e që s'tonë buk. Jo, ja, ja, shqetu e prejnë. U s'oshtë më rëthika, nuk është e mirë. A po du që mjetët si kia? Jo, dhe qërë. Me dhe me kisha ditën, mi posë kushtet. Kjo ngjerë këto. Ka bote, apo do mungi me ta, apo bote, a e dy t'i sotë dhe mjallu. A po do mungi me ta, buk. Të ungër buk, vish pa. Ama, a që shdo t'i vëdëna? Që shdo pëdu, pra se pëdu mja shtjatin mes, e me te ka fru bukën, normal. Më malë shu atë, ata të mirë dit. Dhe... Qarë, në da? Ua e këmë thunë që edhe të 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 janë të të të. Qaj u kom forë të me forë. Qështë e ka thamë të? Ua e këmë thunë. Ta e kalë dhurë forë në birë, po e pas ka rrë. E këmë thunë që aj... Bjerë që atë thikë qëta. O, zëtë, për ti s'pas ke frejas për dë veta saloma. Po kë? Dhe sa që? Ato të hullat më si marë. Rak, rak. Kjo është kërë pasha, s'pas ka posë, s'pas ka posë pa i qika. Ma arë! Mjetër dhe punë, s'ko kanë. Kjo është një salon në hangë të. E hangë, nuk e hangë në zarja se akum qitë. Qëra i për vetja të? Thu në kërë salon më thotë, a di që të bojnë bubat? Pasha, kej, a di që të bojnë bubat? Ja, fërnatë. Ej, po a di që kësë mujtë të bojtë kështë, o. Pasha, zotë në si bukë është këndetë në hangë, kështë? Kushe ka fshë e isto? A, më e ka shumë rita. E të vetë e vlo. Një kështë. Një kështë të kumelon. Ma që si e që të vetë. Po që të vetë ashtë? E dhe po është një mbupje. A, budolli, madhë i. Isha minus... Një flegë e salam. Një flegë. Ja, e t'u jahu vetë besimi salamës. Pse? Një qatë senës, si qitë salamës. I qitën, i qitën, bënë qa duhti salamës tonë, lema salamën tamë të... Që është unë e du me trajtu, po olej, po, a, që tash. Olej vetë, do me thonë, veç unë e di qaj bërë. Rrujë për prejkën këtë qatë. Një salamë e hungën një në në? A, mërë e birë, poj, onë të shakonë. O! Bjerë, thikën, thikën, mirë da, thikën. A, në s'kam e prej, one? Thikën, ha. Unë kam e prej djodhin pizza me cupë, përsa edhe salam e emtë. Djodhin pizza, o, një ide. Ama pak salam. Një vjetë kam e përmenë që ka prej djath për pizza. Shkam. Djath ato t'i kosh, dhe kam qëta djath t'i përshmë. Jo, ama salam, mirë dënë.
Hej, në pjatëme, në meni pjatëme, në meni thikin atë punu të. Të në kurët mjerushme, që shtu asmi në turët, në më dhonë. Pa shua zoti që... Me dolin protesta. A të farë kusht në drona kanë? Një ki sigur që ndolje, si e? Po që ha gjithi ku jep? Se, ata nuk qesin ndolje, 5 veta me thikë. A në pas është të qesin. Shikani pas fitus bugjetit? Ce ke t'i be? Ce ke t'i be? Mi dhjetu e te prut, mi s'ta bëk? Maloj. E di që pëta kona, po... Mere be që to që t'i be qatë, ja? Po në se meru... Po pe prej, mëre e dëse, dikon dëna me prej. Po e jo ka nga malu dhe... He, e ku me... Me thejl bëj hana? Ta shku bile në vlo. Hej, nuk oma të mirë se thejlbi i ullinit. Për me asir. A mi qa putë këtë njërë, s'muj që se s'lidhët kur që me ullin. Po bjerë atë... Ka... Po pëse se mëllë atë e pjatën. Jo, për që shpehaj shë tjo, a? Në kështë... Kërëm është të vlo. Parsë njaske, diqysh. Mere, bere, qëtë, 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 qëtë. Edhe është ta bëmë shtë, pyqen e parë, Allah i le api vje marë. Po sen, po jo ve burë, po të në kushtë t'i keni, kur që si këmë nëllë, që ashtë taj maskan Allah ashtë, Ta ke qape mora për djekës, për i pas ka dojt djekësit. Nuk janë djekës. Për shumë djekës për shumë. Hesha. Për shumë në këtaj ljubo. A i të i bi vitamina ta?